Përshëndetje shqipe, mirë se erdhët te një video tjetër për gaming horror. Masim keni lypën me lujt loja horror vendosa me lujt një loj e cila quhet August Night, që do me thonë një natë gushti. Është një loj që e kish kriju, më duket një musliman e kish kriju. E kish emrin Sale Ibrahimi. Si me kon shqiptar, kjo përse di është shqiptar a i Turkis. Po, na po umbër ko, po vazhdojna me lojen August Night. Ok, shqipe, që kjo dhe me thonë është loja. Që kjo është loja dhe me thonë pe një person që ka të kojt. Na një herë e kena lujt shqipe këtë loj, po e kena lujt moti që një vjetë gati. Na është edhe i ka një vjetë, nuk e di. Kështu që ndoku se kish bo një far update i kjo loj, edhe e mora me lujt. A e the, kur e kena bo pjesë, një pjesë me këtë loj, u konë pa facecam jena konë. Ua, orë, bese për ta. O, e të të bërti fëmija. Ua, më tranoj këtë telefon. Pop. Si jam të e një kërkon. Ora 4 ku ka. Shkotën kjo ton kjo termër vlo. Garanto dhe këtë lëshi pe pas kanë bu me Unreal Engine 5. Oh! Ha! Jam të e po dikon shqipe. Ko ka dikush? Qëre ku ka dal? Qëre ta shkitonin tjetër? Ah! U ka afru shumë ofër. E paska afru synin shumë ofër. Qëri apshini dhe shqipe grafikët farglici. Qëri grafikat farglici shqipe. Po qka po kono i qike, edhe në svukom në avokan fem në heq po spokoj. E ti pse po kon? Oh! Oh, ma pshili derën. Pa. Shka u bumër. Okej. Pa. Kona i sen? Joa. Mhm.
Në tonë se nuk paska. Kur gjës paska? No, paska ka drita apet. Ah. Që një qa kjo. A digitran? Ah. Qka u bu mëre që kjo kështu me buba? Shqipem, në qo se një tu angër bëk Shqipër mu se këshirë një qëtë video se besoj si ju gërdit se qëri kejt... A besoj një Shqipe se këto insektët hi si kom qefa? Veç kur pisho... Veç kur pisho për më gërditin e lije mo... Njetë reale, a pa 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 që shbi kam pinalt. A va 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 va. Kejt bire pas kam po plafonin. O nalë në mëre dorën, bolim shumë. Po men... Bol mo më su asini kështu. Oh. Oh. Na, oh, u bo drita kuqe. O, s'kom derd. A, shtu da dikush. A, shtu da dikush. Ka me shku, ku me shku, ku me shku. Qa e bo, s'po di. O. Shko bo. A problem has been detected. Qa bo bo krashës, shko bo mër. Aha. Aaaa, pas ka përfundu loja. Message from the creator of this game. I am Sahali, a Marcon 3D artist and game designer. In August 19th, my first game in published on itak.io. Ku ka loja e pare këti që pas ka shti këtu te itak.io. I made it entirely by myself programming design. Concept 3D models, texture animation, using Unreal Engine Pass. A përshë Shqipe, me Unreal Engine 5 e pas kam pëllojen, që ato nuk ka kuon grafika tërë, se mu këm duna me pasu në t'installu në Unreal Engine 5 që në Shqipe, për me mujten mi lujt lojnat me taman me drit. Early Access version in Blender. Ambiences and sounds design. Well, yet a lazy. I had so much fun creating the game and I really hope you had fun playing it. I will be so thankful. Së mujta me lecu. See you later in the next game, insha Allah. Aaa, do me thore në kjo ku ka musliman shqipe. Musliman... Musliman ku ka... Some sound effect I used by... Ok shqipe, ma mërmenja si ju ka pëlqy kjo loja August Night. Ma mërmenja si ju ka pëlqy, ju mësarën e me vë like, share, comment dhe subscribe. Këtina personit nuk e dija shqiptara për qka është, po i thamë sukses e vlashku për lojt që paske bëhe paske bëhe një lojt shumë horror dhe shumë të zeqë shumë horror. Kjo që ju mësarën e me vë like, share, comment dhe subscribe, shihim video në tjetër, kaloni sa ma bukur, shihim video në tjetër shqipe.